Selam aleikum vëllezër të nderuar. Ktu jemi në qytetin e Mitrovicës te një vllai joni, pra Avdolla Imeri. Kemi ardhur për t'i apruar pra ndihmat ku një vllai joni nga Bajgora, ku jeton në Finland, pra Sejdi Ibishi, i ka dërguar paku ushqimore këtë muaj çaj trametit për këtë familje. Falenderojmë ato që i ka dërguar, të tira për neve, Allah është me vetë, ose dhe ishte, falenderojmë shumë, Allah është me vetë, ato zëtë familje. Sejdi Avdolla Vlo, përshëndetje mota. Na tregon përshëndetin tënd të nëmesh dhe si jetoni kjo shtëpi me qera, po? Me që të dhvite, me në shtëpi. Që të mori? Po, ka të mirë, në qëllë në shtëpi, në edhe ishte sote. Po, ka është për të mirë, se po po se vëllë në shtëpi, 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 në Vino che ne? Se sa vedi ne vado? Che io tu scu, scelera più di. E ave, ho provato a fare tu mor, nel cipo dos, ma ti ho trejta mi. Io ho fatto trasmettuto da radio e televisione pubblica, poi io. Ho fatto tos ma ti di, da te vai. E shërimi jo ta gjë është vendit apo si? Jo, këto, këto. Po sa po kushton shërimi? Jo, na Dhe mi e pasin, e kini grumbullune? Po, po, folë një donatorit, që e kemë që këtë sistem, bashkot të vetë, e kanë në mëve. Ta është marë kërkanë në ndaj donatorit? Kësha shprej të shirë kush në shekët dhe dhe që e që në jo, kësha pas të shirë në ndaj donatorit, që qëra më në e pagu, dhe, kush komë. Sa kini qëra në kësa i? Apo nënë të e vlogë dhëla? Nëj, ku të në shpër? Jashtë. Sa paguhet ato? E këmë 200 euro një. Që e paguhet një qiren, dhe të me këmë që atë rrujme që e paguhet, dhe të pakuhet me gjatë. Nëzër të ndëruar për hirtë Allah, të ndimojmë kësaj më adreson këti vlahë tonë, ta kanë transmituar dhe radio televizionet publike, tasma të vija spedicjela. Kështu që të ndimojmë këti vlahë tonë, e falendrojmë vlahën tonë, se i dej bishin nga diaspora, nga Bajgora që jetën diaspora, që i ka gëzu këtë vodrën tonë dhe këtë vlahën tonë. Kjo është mujë mshirës, për në vejë beti që i ka gëzu. Ju lësë që t'i kini për në svitë, t'i ndimojmë këshirë, t'i vlahë dhe këti motër sotë. Selamu aliku, motër a ju, vlahë ju, me mërë të vlahë, do dhe dikur dhe do t'i ndimojmë. Selamu aliku. Conte vietra spet nam censam bohi Faius kaje si pran vera Gec te pitem lau